një deg rajonale i sisë që është aktiv në Afganistan dhe Pakistan, quat shteti islamik i Khorasan. Ky është grupi më ekstrem dhe më i dhunë shumë krasuar me grupet e tjera gjihadiste në Afganistan. U kryua në janar të vitit 2015 në kulmin e fuqis e isisi në Irak dhe Siri, para se kalifati vetë shpadhu të shpërbëhi dhe qmëntoj nga koalicioni u dhe hequr nga Shëba. Në isisi ku rekrutuan gjihadistët afgan, pakistanesë, ISIS i kanë akuzuar për disa nga njëjarjet më të rënda, ku shënjestra ka qenë shkollat e vajzave, spitalet, maternitetet ku thuat se kanë vrarë gra shtatë zëna dhe infermire. Ata dhe projnë një vetëm në Afganistan, i janë pjesë e rritit global të ISIS që si kërkon të kryjë sulme ndaj objektivave përëndimore, ndërkumtare dhe humanitare ku do që mund të jari. I në kulmin e tyre numëroni 3.000 luftëtarë, por që kanë patur dhe humje nga përplaset me forcat amerikane, me ato afgane, madje dhe me talebanët, ka baza kryesore në provincën lindore të Nangarhar, pra në rrugëve të kontrabandës së drogës me Pakistanin. Kohët e fundit studiosit e grupeve ekstreme kanë treguar se ISIS ka lidhje të forta me rritin Khalil Haqani, i cili aktualisht është njeriu përgjegjës për, për sigurinë në Kabul dhe për kokën e të cilit SBA kishin vendosur një shpërblim prej 5 milionë dollarësh. Disa sulma të mëllami disë 2019 e 2021-it përfshinin bashkëpunimi midis isis ISISIK, rritit hajqeni të talebanve dhe grupeve të tjera terroriste me bazë në Pakistan. ISISIK ka dadhime të mla me talebanët, pas i akuzon ata për braktisin e gjihadi dhe fushën e BTS në favor dhe një zgjidhje të negociuar të paches të arritur në hotelet të shtrenda në Doha të Katarit. Militantët e shtetit islamik tani përfajson një sfit të madhe të siguris për qeverin e arshme talebane, diçka që lidershipi talebanve e ka ndarë ma agjensit përendimore të inteligencës.